Rikthehemi live tek përshqiptarët. Jemi në momentin, një nga momentet më emocionuese të mbrëmjes, jemi thuajse në fund fare. Visi të doja të ftoja që të vishe këtu afër meje. Ju ftoj që të vini së bashku me Ailën e vogël, e janë këtu në mesin ton. Kërkoj gjithashtu nga regjia që të lidhemi edhe me Florinën dhe Amelian e bukur. Visi, fjala është për ty. Atëherë, shpirti vogël, unë kam dhe i pyetje për ty përpara se të lidhemi direkt atje. Motra jote, ajo që ti e donaj shumë, po niset në avion direkt nga Rina si për të shku edhe për ty në botën e shërimit, se ne shpresojm shumë shpejt realizohet. Kjo është një mrekulli e madhe e shqiptarëve. Tani kam një pyetje. Kjo është dëshirë e madhe që ti e kishe. Çfarë dëshire ti edhe ke shpirt? Dëshira ime tjetër është që të kemi shtëpi aty ku jetoj, çdo natë që bie shi, çdo pikë shiu që bie jashtë, bie edhe brenda. Sa aktualisht ju nuk keni shtëpi? Jo. Tani, nuk e di sa e mundshme është në regjia të na nxjerri GoFundMe-n, ose nëse nuk është, unë sapo e pash. Ajo që ne kishim hedhë shpirti i vogël, mos i mërësit me lotë se tani jemi në qastë të gzimi edhe në qastë që po në aniset voglushja për të shëruar. Gofën mija të cilën kishim hedhë Aziz për Amelian, i ka kalu 95.000. Dhe ne do të alem të hapur, a e dim se shpirt? Do të alem të hapur dhe unë për t'jap një lajmë që ato lotët e tuaja të kthehen lotë gëzimi. Takzoni shpinë e re, Fundacioni Tudej, dhe t'i vlej shtëpi. Takzoni. Dhe jetë i shpi është këmqyshme. Nuk të ka pesoni, Aziz, se sa shpi e mirë do t'jetë për ju. Dhe e meritoni të të Amelia dhe përët që ndosh e mirë, në dhe përët në shpinë e e. Tani, me këllia shqiptare, Marina. Florina, besoj se dhe gjuj lajmin e mrekullueshëm, ata janë tek aeroportin në Teresa, janë duke kryer procedurat e fundit, se me njëherë pas pak minuta do të futen në avion. Bamirësit mund të bëjnë këte, Marin, brënda natës, ne e pam që GoFundMe-a kura odëm dje kështë kalu 27.000 euro që bën avioni dhe ne direkte i dham porosi që të vinë, sepse e dishim që starti për avionin ishte bërë, sot u plotësua gjithë shuma, brënda 24 orëve ke avion në Rinas për ta morë Amelian. Aziz, kjo është mrekullia shqiptare. Amelia, motra jote, do të shkoni në Itali dhe pastaj ku kritë do jeni të gjithë bashkë në një shtëpi të ngrohtë dhe të bukur bashkë. Drita bukur. Urojim Amelia shërim sa më të shpejt, të kurojë sa më shpejt. Ju falenderojmë gjithë shqiptarët që kanë kontribuar për familjen e Amelias dhe për Amelian. Dhe gjithashtu do doja falenderoj edhe për aeroportin në Teresa që na kanë mundësuar në kohë rekorde dhe lidhjen direkte. Elvis, në takimin tonë të radhës, e kemi të premten tjetër. Për mrekullinë shqiptare të tjera. Pa diskutim, do të kemi të premten tjetër në të tjera histori. Ju falenderoj shumë, natën e mirë, mua! Dhe të aki natën e mirë. Pa, shkupa, shkupa.